Ja si vidhet nafta me vagona në Shqipëri. Berisha zbulon skandalin. Ish kryeministri Sali Berisha vijon me denoncimet në faqen e tij të Facebook. Denoncime nga droga, korrupsion, fshehje ngjarjesh mbushin faqet e mediave shqiptare. Por këtë herë Berisha ka zbuluar një skem tjetër vjedhjeje. Ai shkruan se mafia e Ramës i grabit qindra mijëra tonë naftë Shqipërisë. Qytetari në mesazhin e tij shkruan se vagonat me naftë largohen çdo ditë nga vendi dhe fitimi i kompanive koncesionare shkon deri në qindra milion dollar në vit, ndërsa i popliton zero. Postimi plot. Mafia e naftës me në krye Edvin Kristaq Hajnin i grabit qindra mijëra tonë naftë Shqipërisë. Nuk jemi të varfër, por të vjedhur. Video tregon vagonat me naftë që për ditë largohen nga Shqipëria. A e dini se sa është fitimi kompanive koncesionare? Qindra milion dollar në vit. A e dini se sa është fitimi ynë si popull? Si ka mundësi? Të tilla i kanë firmosur marrëveshjet koncesionare në vite, ata që vazhdojnë dhe drejtojnë vendin pa u hyrë gjem në këmbë. E sikur kjo të mos mjaftonte, paguajnë dhe çmimin e naftës më të shtrenjtë në botë, me cilësinë më skandaloze. Nuk jemi as pak një vend i varfër, por jemi thellësisht të vjedhur dhe të përçar. Dita kur bashkohemi do të jetë dita kur zhvillohemi. Bashkohu.